Na Disney na kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Trishtim pa mas, Manastirliu del me lot në sy, jep lajmin e rënd, dhimbje e madhe. Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka dalë me një reagim prekës ndaj mjeku që humbi jetën si shkak i koronavirusit. Manastirliu shkruan se është trishtuar pa mas nga lajmi, ndërkohë që vlerëson kontributet e doktorit në zonën ku ai shërbeu. Më trishtoi pa mas lajmi për ndarjen nga jeta këtë mëngjes se doktor Hysni Shkjaut, mjeku të përkushtuar që shërbeu pa u lodhur dhe nuk u nda për asnjë ditë nga banorët e komunitetit në zonën e qafmalit në Puk. Ndarja nga jeta e doktor Hysniut është një dhimbje e madhe për të gjithë ne, për familjen, për kolegët, për banorët e zonës së Pukës, ku shërbeu për 40 vite me përkushtim e profesionalizëm. Doktor Hysniu nuk mundi ta fitonte betejën me virusin e rrezikshëm, me gjithë përpjekjet e mjekëve, të cilët bën të pamundurën për ta mbajtur në jetë në spitalin infektiv. Ngushëllimet e sinqerta familjes dhe kolegëve, u presh në paqe doktor Hysniu, shkruan Manastirliu. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.